Ju përshëndesim nga kuzhina e jonë, mirë se erdhët, mirë se të gjej Katerina në këmbën ku bëhen gati, vlojnë gjërat, përgatitën recetat. Jemi gati për të nisur sot? Jemi gati për të nisur, por sigurisht që do të bëj një përshëndetje për anvisat dhe juftoj për këtu te këndi gatimit për të filluar me recetën e parë. Dhe kam përzgjedhur për sot një gatim tradicional, një gatim i zonës tonë që është shumë i thjeshtë, një byrek me oriz, me spinaq dhe oriz. Dhe themi dhe përbërësit me që është i zakonshëm, zakonisht e bëjmë me djathra. Po pa oriz zakonisht e diun. Pra, të po them, neve e bëjmë me oriz, është diçka e veçantë që bëhet me oriz, nuk hedhim as vez, as djath, e bëjmë pak si më të lehtë si byrek, por dhe kështu del shumë i shishëm dhe i mirë, ndoshta edhe ekonomik. Atere, spinaq rreth 801 kg nuk nga prish pun, një tufës qep të njoma, mund përdorim këtu akoma edhe një qep të thatë dhe një dy të njoma, kjo si të nëndodhet, nuk ka dhe kjo ndo një rëndësit të madhe, gjithashtu një filxhan oriz, në gjysëm gote qumësht, dy lukë gjalp, dy tufëza kopër, një me dy tufëza kopër, tre lukë vaj ulliri dhe një pako peta të gatshme, që mund të përdorim dhe peta që i përgatisim edhe vetë, nëse kemi mundësi për ti kohë dhe mundësi, i përgatisim edhe vetë. Një ditë, Niki, mund të bëjmë edhe neve këtu në një petë, mënyrën se si të përgatisim petat, një brumë për të treguar dhe anvisave, që ato hapen kolaj dhe bëjnë shumë shpejt. Ose kulet që këtë vogla, që i bëjmë sa një arë kështu, dhe i hapim 3-4-5 bashkë, edhe janë shumë të shpejt për të pregatitu. Atere, si veprojt, pra si që tamë këto përbërësit, në një tigan, hedhim se duham që të zbutet qepa, dhe përveç se zbutet, të vendosim tu, merë dhe... E spinaqi ullë paka të volumin. Dhe përveç se asaj, merë dhe pak si aromë. Pra, hedhim këta, një lukë vaj do të hedhë këtu, të qumshti, ndërkohë që do të shtoj edhe gjalpin, por gjalpin tani më përpara, do të hedhë këtu, dhe do marë në gjysëm sasije që do të hedhë aty, tek pjesa e qumshtit, që do të na duhet pastaj për të spërkatur petët. Pra, do të shkri pak gjalp, dhe pjesën tjetër të gjalpit do të përdor këtu, për të zbutur qepët. Edhe dim që edhe në kombinimin që bëjmë për gatimin e gjellës me spinaq, qepët e njoma shkojnë shumë me spinaq. Ndoshta ka një logik për këta kombinimin e qepëve të njoma? Sigurisht, shkojnë Niki, sepse janë dhe njëra dhe tjetra janë këshu, Perimet, jo, nuk nësë për njërën, janë të buta dhe koha e zjeris, harim, dhe me thënë, e pregatitjes në më shumë e qepët e njoma. Dhe, ndërko, është, janë dhe më të, këto, vajrat e të rike, qepët e njoma i kanë më të lehta se sa qepët e thata. Kështu që të ekspinaj që duham që ta kemi më të leht këtë erën e qepës, nuk duham ta kemi ka shumë të rënd. Ndërko, falim derit, vendosë të hedhe dhe këto, që të nazbutin. Edhe të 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 thënë që qepa e njëmë, kur kalon në temperatur, pra në këtë proces, ka më shumë aromë të theksuar të rëndë, sësa qepa e thatë kër e ka udisimë. Dhe qepët e thata zakonisht i përdorim për gjellë, në salca, në sezon të dimërit, që duham gatime më të rënda, nërsa tani në verë kemi nevoj që t'jenë pak si më të lehta në atë shien e gatimit. Falim derit, ndërkoj që unë kam bërnë që të zbuten qepët, i bëj dhe një grirjet koperit, që e kam këtu, një nga erzat, që i shkon jashtë zakoni shumë spinaqit dhe qepëve të njoma, i jep aromë edhe shie. Nuk duam që ta presim shumë imët, se është diçka që... Ndërkohë, Niki, që po bëjmë të gati, fillojmë edhe këtu, sepse është... Kemi punë me petët, kam përshpipjen. Me petët, ndërkohë dhe spinaqin... Spinaqin dhe tasin dhe një tjetër gatim, sotë, për shofë që dhe tasin tjetër ka spinaq. Ka marrë shkas nga pjesa e byrekut, edhe nga spinaqi që kemi si produkt kryesor sotë. Mendova të bëjë dhe një recet tjetër të shpejt dhe të thjesht, që do të tregojmë më mbrapa se si do të bëhet. Që ka dhe patate, ka dhe... Tani këtu e regullim të me kripë.
Pra hodhe direkt orizin tek spinaqi ashtu si pasturuar më parë. Orizin duhet të dim që e kemi të larë më përpara, të jetë të qëndroj pak në ujë që të zbutit. I hedhim piper bollshëm. I shkon piperi dhe jep shumë shije. Çfarë aromë tjetër i shkon? Aromoskat për shkak të se përdorim. Nuk do thoshja për aromoskati, e sill në mënyrë më tradicionale dhe jam kshu e mjaftueshme tek piperi i zi, është mjaftueshëm, shkon mirë, ti gjallë pi vaj ullirit, janë shumë mirë. Kështu që nuk ka nevojë që të shtojmë gjë tjetër. Ajo që ngele tani, këto qepët që i zbutëm dhe i aromatizua me vajin edhe me gjallpin, tani nxori edhe aromën. Dallon më tepër ky. Po, ndërkohë do hedhim koprin aty brenda. Tani, sepse e dua kështu të freskët. Siç është. Ndërkohë kaloj këtu te pjesa e petëve. Unë i afroj këtu që ta kemi mundësinë edhe të fokusohen. Me dy pyrun do t'i ndihmojmë këto që të na. Ja, këtu i kemi pyrun. Pra e kemi lyer, e shoh që e paske bërë gati tavën. Është lyer tava me. Lyemi vaj ulliri. Pjesën e parë dhe kështu të zhubrosur, a? Pa. Gjithmonë për këto petët e gashme kam thënë që gjithmonë i dua kështu të zhubrosur. Dhe kemi bërë një përpunim këtu me vaj ulliri, me gjalpin dhe me qumësht. Kjo bëhet me qëllim që të na zbuten petët dhe të na marrin edhe shije përveç se zbutjes. Siç e shikojmë, nuk kemi sjell, po kështu të plot. Sepse kemi oriz këtu, edhe orizi do që të zi, të mbledhi lëngun e spinakit, prandaj dhe nuk i shtypim, i lëm kështu si që janë të freskëta. Ndërko, vazhdojmë tani me këto. Unë variantin tjetër nëse nuk do të edhim oriz, do të shuajmë pak? I shtypim pak, që mos të kenë shumë lëngje. Por dhe në atë variant tjetër, nëse përdorim e djath, mund të përdorim galet. Brënda, të djath, galet, vez, edhe luam prapë të njëjtin rol nëse duam që mos të heqim ato vlerat ushqimore që përmban spinaqi. Dhe aty unë nuk jam me asaj mendimi që t'i shtrydhim dhe t'i hedhim ato lëngjet që ndjen. Të shtrydhjen neve kemi sjell në variantin e shtrydhjes së lëngut dhe po, dhe kemi përdorur. Duke e përdorur me pak limon, duke e hedhur në fund fare. Nga që s'kemi mundësi se ku do ta përdorim, mund të bëhet në këtë mënyrë, domethënë që të hedhim djath, vez dhe galet, dhe galeta është ajo që mbledh ato thith lëngjet, që mos na qullose Ja që është si pluhur edhe mbledh pak a shumë. Ndërkohë vazhdojmë prapë këtu. Kjo i bën shumë mirë këto petët dhe i zbut dhe i jep edhe shije. Çfarë aty odhëm qumësht? Qumësht, gjalpë dhe vaj ulliri. Edhe një petë tjetër tani në mes në qendër kështu të rrudhosur. Në këtë mënyrë. I dua sa më të rrudhosura dhe të ajrosura, kse këto ndikojnë që mbushja të depërtojë në brendësi. Kështu si që kemi tani dhe e hedhim. Do na duke si pak si shumë si mas, por mos të kena, mos të nivelli do të bjerë. Mos të mendoj se do të duke se që po bëhet, është shumë e thjesht për të pregatitur në këtë mënyrë, po bëhet një byrek i shishëm. Janë pak si të rënda këto, duke në kështu si të lekta, po që nga shumë të rënda. Se janë cilësore, për ndaj, janë më të rënda. Kemi hedhur mbushjen ndryshe nga që jemi mësuar ndoshta ta përgatisim byrekun. Sot kemi shtuar dhe oriz në spinaq. Në pakës vaj. Është mjaftueshëm. Tani, vazhdojmë. Prap, tani, me pjesën. Kemi momentin që të shkëputemi, Katerina, do doja që ta shihni na visa të procesin e punës. Një moment vetëm të kësaj. Sa të spërkatim edhe këtë petë që po hedhim. E rudhosur dhe përsërit e këtë e spërkasim me qumësht vaj gjalpë. Qartë. Mirë, shkëputemi për pak publicitet. Jemi në hapat e fundit të përgatitjes së byreku. Do hedhim edhe petën e fundit, apo të alo me kaq, Katerina, jo, jo, ti e di, duke të qënë se petën duke të që jam pak të trasha. Po, do hedhim. Krasuar me petët që zakonisht kemi sjellë në njëherë gatime tonë. Do vendosim edhe këtë të fundit. Ashtu si që kam thënë nga hera, nuk kam atë idenë në këtyre që të jenë sa më shumë të hapura, i dua kështu të qëregullëta edhe të rudhosura. Tani i hedhim atë pjesën e fundit, nikë a i hedhë, po, hidhe që të marrë gjitha ndej, edhe e zbut, merë në gjyrë, merë shie,
Edhe bëhen jashtëzakonisht të mira edhe të shishme. Po duan ambicion ndoshta edhe një vezë mund ta hedhin te kjo përzierje, a? Mund të tek ajo përzierje që më thua, po un thash që ta sillja sa më të thjeshtë dhe më të lehtë. Ngarkojmë shumë pra. Por mos ta ngarkuar shumë. Mirë, po bëj një përmbledhje të përbërësve në menu, byrek me spinaqe të dyja. Oriz, një pakë opeta, 800 gram spinaq. Një filxhan kafeje oriz, një tufë qep të njoma, dy tufa koper, tre lugë gjelle vaj ulliri, dy lugë gjelle gjalp, gjysmë gotë qumësh, krip i peshë të zi. Pak për bërës, për cilë një tradit të përgatitjes byrekut me spinaq dhe oriz, ne do ta vendosim tani për të pjekur, e kemi përfunduar në kohë rekord, në te për kohë të merë spinaqi për larjen dhe për pastrimin dhe për grirjen e qepëve dhe sa montimi i kësaj recete. Shumë e thjeshtë dhe shumë e thjeshtë e shpejtë dhe e shijshme dhe e shëndetshme. Ndërkohë që me dy petë mund të bëhet nëse ambicet i hapin vetë petët, mund t'i bëjnë ato petët me kulaçka shpejtë shpejtë dhe ta sillin në shumë e thjeshtë për t'u përgatitur dhe për ta bërë vetë për fëmijët dhe është një gatim. Edhe këto petët nëse ngelen dhe këto mund t'i bëjmë edhe si kulaçka të vogla ose byreçka të vogla. Për shkakun duke prerë kështu në katër pjesë. Mund të tregojmë ndonjëherë tjetër që të përgatisim byreqe të vogla ose kështu shoqëruese për pjatat, qoftë për fëmijë, qoftë edhe pse jo dhe për të rritur. Mund ta vendosim në një temperaturë 180 gradë dhe do ta lëm për 40-45 minuta dhe do ta kemi gati. Po ta kemi gati për në pjesën tjetër, ndërkohë sërish kemi spinaq për përgatitjen në pjesën e dytë sepse byreku që përgatitëm absolutisht i shkron shumë një gotë kos, një gotë vall, diçka që ti e bën me të freskët, që mund të konsumohet edhe në drek, pse jo, në mbasdite, është diçka që mund ta marrim akoma me vete edhe në plazh, është një byrek i shëndetshëm dhe i shijshëm. Atëherë do të fjalë për këtë recetë pa dhënë shumë detaje që të kemi interesin dhe kuriozitetin e anvisave pas fleshit informativ. Pra, dhe kjo është një është një gatim shumë i thjeshtë për t'u gatitur një pjatë dhe si pjatë kryesore. Kemi bazë spinaqin, mund të përdorim proshut, patate të cilat i kemi të zjera në mënyrë al dente, por jo vetëm, kemi këtu vaj ulliri, një lugë gjalpë që e kemi këtu, mustard, krip piper, cipën dhe lëngun e limonit. Është shumë i thjeshtë për të përgatitur si recetë, është si një pjatë kryesore. Të këto gatimet e moderuara, moderne vinë recetë? Janë gatimet, nuk është gatim tradit, është diçka që kuzhinjerët e kanë kombinuar. Janë gjëra saime, janë saime faktikisht të toniki. Themi që pse jo mos i përgatitim kur kemi spinakin, diçka për të sajuar drekën, themi. Është një gatim i shpejtë dhe i thjeshtë. Proshuta mund të zëndësohet me mishin për shkak të proshuta e sot me mund ta vjen kam visa që se duan. Nuk kam visa që se duan, mund ta bëjmë me file topule për shembull. E presim në kubik të vegjël që ta rikon sepse ajo bëhet kavërdisja e parë fileto e pulës ose proshuta dhe pastaj mund ta zëvendësojmë akoma dhe me sallam, me ndonjë lloj sallami që u pëlqen. Po, thash më tepër tek mund ta zëvendësojmë akoma edhe me mish viçi të grira kubik të vegjël, si bëjmë si për ta si e bab. Edhe ajo kombinohet, nuk ka, ka zgjidhje plot. Por është një sajim i thjeshtë i shpejt, diçka që na ndodhet në frigorifer. Si formulën vetë receta origjinale. Mirë, mirë Katerina, ne do të shihemi me anvisat tona në pjesën e dytë, sepse tani është momenti i fleshit informativ. Receta jonë e dytë është sërish me spinaq, ta sillim në formën e një gatimi me patate dhe proshut, kështu që fillimisht po lexoj përbërësit edhe pse ne në pjesën e parë i përmendëm disi. Kjo është menuja me përbërësit, 600 gram spinaq, 2 patate, 150 gram proshut, krip piper i zi, një lugë gjelle gjalp, një lugë gjelle vaj ulliri, një lugë gjelle mustard, cipa dhe lëngu i një limoni. Kjo recetë mban emrin spinaq me patate dhe proshut. Procedurën dhe procesin se si pra do ta gatuajmë, fillon Katerina me shpjegimin apo. Pra ndërkohë që Niki po përmendte përbërësit që do të na duheshin për përgatitur këtë recetë, un kam hedhur vajin e ullirit dhe një lugë gjalp. Ndërkohë shtoj këtu proshutën të cilën e kam prerë në kubik të vegjël. Dhe ashtu si shtam më përpara përveç se këto mund të të lëshin pak aromë, të marri pak shije, aromë, dhe më mbrapa pastaj do të hedhim patate, të cilat i kemi të zjera në mënyrë al dente, mund të përdorim këto patate të mdhaja, mund të përdorim patate të vogla, të cilat i lëmë edhe me gjithcipën e jashtë, e i lajmë dhe i përdorim, dhe ato duan zjerë në mënyrë al dente dhe ato, dhe
Dhe patatet e reja që janë të mdhaja dhe që janë të reja, është mirë që mos t'i përdorim. Këto ishin patatet e vjetra, por patatet e reja është mirë dhe ato që mos u ajekim cipën, i përdorim me gjithë cipë. Se përveç se, dhe ato kanë dhe vlera ushqimore, por kanë dhe një gjithë të mirë ato patatet kër i përdorim me cipë. Të japin ngopje, dhe më thënë, ngopesh më herë, më shpejt, dhe nuk e atë, kjo është për ato më shumë që duan të mbajnë dietë. Ka njerëz që duan të hanë shumë. Ato që ka që duan të hanë shumë, prandaj thash për dietë, ato që duan të mbajnë dietë mund ta përdorin me gjithësip, se ndihmon shumë mbyllje ngopje më të herës, më shpejt. Më shpejt dhe nuk konsumojmë pjesën tjetër. Nuk konsumojmë shumë, se ka që duan të hanë pafund, ëh. Po. Kështu që kjo është një ndihmë që i bën patatja me cip. Faleminderit Niki. Pra ndërkohë që kemi hedhur edhe patatet, të zbuten pak. Përdorim shumë në këtë gatim? Përdorim, jo. Jo, vetëm me jo, sepse përmban spinaqi. Spinaqi, po. To i kemi gati, kështu që çfarë? Ndërkohë, ajo që përdorim është piperi zi. Piperi zi i jep shumë aromë edhe shije. Po përveç se këtu që i hedh, duhet pikërisht tek patatet e zjera pra. Përveç se këtu, prit Niki se këtu kam pasur një këto që do bëjmë edhe një salcë. Do bëjmë salcën. Kjo është e veçantë kësaj recete që e bën atë më të shijshme. Shumë të shijshme edhe na bën që të duam të konsumojmë si them një gatim si të pafund, kur thon se do na pëlqejë, do na shijoj shumë. Spinaqin kështu siç e kemi, ëh. Një sup krem apo jo? Nëse duam t'ia gatuajmë fëmijëve për shembull dhe ka kështu mënyra të pafundshme. Niki, thjesht të kesh këtë dëshirën për të bërë gjëra dhe atë dhe produkte sigurisht, se nëse ke produkte ke edhe dëshirën pastaj. Atëre i lëm këtu që të na zbutet, na ul pak vëllimi dhe kthehemi për të përgatitur të salcën që më thash. Kjo i det në fund fare. Gjithmonë ajo që po në fund, në momentin e fundit për ta serviruar. Pra te cipa, do tentoj që ta bëj këtu pak si edhe më të plotë, nuk më e dua pak të cipën e limonit si më të plotë. Vetëm të kemi kujdes sepse na e hidhëron. Edhe të them edhe diçka tjetër. Kur hedhim shumë apo? Jo, kur hedhim këtë pjesën e bardhë. Pjesa e bardhë e limonit e hidhëron. Duam gjithmonë pjesën e cipës. Kështu që do ta kaloj këtu më mirë. Doja të hidhja pak si më tepër. Do ju tregoj një diçka, është si histori kjo. Gjithë duhet kemi kujdes vetë se për vetë faktit të pjesës së limonit që të arrim dhe kohën asaj që të na bëhet, me që kemi mundësi dhe kohë. Duhet kemi kujtes për limonat, nëse kemi të fresk këta, përdore cipa, nëse janë limonat... Si të dalojmë një limon të fresk? Po, dalojmë Niki, sepse duke i fërkuar kështu e shikojmë nëse a i nëzjerë esens, në rast të kundër kanë... Nga aroma apo ka një vaj? Dhe jo, nga pjesa e jashtme, ato i lyen me dyll, janë ato të eksporti që vinë nga jashtë që... Si që bënë dhe mollët, mollët edhe këto, gjisin, edhe i kuptojmë. Në ka rastisur njërë në një seminar gastronomik që ka qënë, ishte një guzhinjere franceze, e cila me shumë entusiasm, do të them që edhe ne shefat bëjmë gabime, nuk është edhe ne nuk bëjmë gabime. Doli dhe për herë të para jo donë të, pa tjetër, prandaj po them, dhe unë sot, prandaj po e si e këtë gjë, kërë edhe janë visa të din të përdorin limonin, të shofin nëse ishme dyl, mos të bëjnë atë heqin e cipës nga jashtë, sepse përmarin edhe dylin. Po, tamam. Edhe do të them të që doli për para jurisë për të demonstruar, kishte bërë syrtjaqë dhe ajo donë të tani me shumë entusiasm që të paraqiste duke dhënë cipën e limonit. Që të përdojtë dhe syrtjaqë. Për herë të parë e kishte si këtë. Edhe mori dhe po e bonte. Në moment që po e pregatiste, nuk po rëshkiste limoni dhe nuk nxirte atë esencën që ajo donte. Edhe u kërruar, geli... Nuk grijet të... Po, sepse ka dyllë. Ka dyllë? Ka dyllë dhe ajo nuk bën që ta konsumojmë. Pra e ke duhet... E mura fajnë grisë, se s'më jo, nuk e ka fajnë grisë, e ka fajnë limoni, që janë të dyllosura, që i bënë me qëllim që të kenë më shumë jetë zgatë. Nuk është e domë shumë për pjesën e lëngut, apo jo? Jo, për pjesën e lëngut, jo, po për pjesën e cipës, që ne duhet të marim aromën dhe atë esensën e limonit, nuk mundet të marim nëse është me dyllë. Pa tjetër, se pjesë duhet marim vetëm dyllin dhe duhet them që ngeli e turpuruar, para gjithë juris, për vetë faktit që limoni ishte i dyllosur, nuk ishte i para pregatitur, nuk dinte. Kështu që janë gjëra që na ndodhin edhe ne këto gjëra, nuk është se
Nga gabimet, ashtu si shtethe ti, mësojmë. Hedhim një lugë. Atër, cipën e limonit, folëm shumë duke patur parasysh që është një përbërës që e përdorim, edhe në lëngjet të ndryshme, po. Në smoothie, qoftë edhe në ujin me limon, qoftë edhe në salata, që mund të për që është... Ma bësh gati të niki, ndërkohë që kombinon. Unë hedhe edhe pak skrip këtu, edhe piper do hedhe, shtoj prapë këtu, të kjo salsa se kur i hedhë to gjërat, e bën edhe më të shishme, dhe është kjo salsa përfundimtare, gjysmë është mjaftueshme, për sasinë që neve kemi niki. Ndërko, hedhe këtë vajen, hidhe dhe lëngun e limonit nikit, falenderoj. Po. Falenderit. Ja, u bë gati një salc. Ndërko që unë shtoj dhe pak vaj ulliri. Do të servirim në pjatë dhe do të hedhim edhe këtë salcën. Tu është gati gjithë shka ka për shtypje. Po, sepse është gati, bile se u bë dhe pak si më tepër, është mirë, i hedhim edhe këtë salcën përfundimtare. Po. Si salcë keri është e mjaftueshme. Në pamje të parë. Po. Dhe është shumë e shishme. Që është e vërteta bëhet shumë shumë e shishme. Mos haruam gjë bëni. Tani ta sjell pak në. Po, mund ta sjellësh dhe byrekun, sepse të shoh që ka marrë gjë ngjyrë. Këtë se pjatën e marr dhe këtu. Ah, e servirim këtu, na mundëson të skoma disa pajisje të veçanta, aksesor që duhet të mos mungojnë në kuzhinën tonë, sepse gjithsesi përveç punës përgatitore, përveç recetave, e rëndësishme është edhe të kesh një gamë të gjerë produkteve dhe aksesorësh të cilat do të ndihmojnë për ta realizuar dhe për të sjellë në formën dhe në paraqitjen e duhur recetat tona. Bëjnë punën më të thjeshtë, në aksesor shumë praktik, modern, për disa që ne nuk i njohim, kemi mësuar prej të skomës që na pasuron kuzhinën tonë. Unë po sjell byrekun dhe Katerina po servir recetën tonë të dytë. Duket që është pjekur, më duket, Katerina. Po, duhet jetë pjekur, biles ne në shtëpia tona, Niki, ato i kthejmë. Po. Kthejmë ose edhe i spërkasim pak me ujë. I mbuloj me një pecet guzhine. Gjithmonë me një pecet, jo me një tavë tjetër, në mënyrë që pecetat të përthith avujt. E kemi përfunduar këtë. Byreku si do bësh, do ta presësh, kujdes është nxehtë, apo duart të një guzhinieri arrosuar. I afrojmë pak. I afrojmë pak, më thotë regjia, sepse nuk arrim që ti. Okay, ja këtu, besoj se do t'jetë më mirë. E largujem dhe këtë drasëm të të nuk kemi... presim një këtë shofim se që kemi bërë këtu. Ja përdor këtë, marim dhe këtë. Është ajo që thamë që duhet mbuluar me një pecet guzhine, ose ashtu si shtua dhe ti një këtë e spërkat me ujë. Të kështë nëzirë për gatimin? E, me që, jo, s'ka nevoj, sepse ka që kemi jeshillëke aty Niki, faleminderit. S'ka nevoj, atë. Edhe, zakonisht përdorim kur nuk kemi jeshile, për të shtuar pjesën e jeshillëkut. Bukur, ne kemi vritur përfese në fund të programit të gatimit për sot. Nuk e di nëse e kemi mundësi që ta... S'ka problem. Jo, ke drasa dua, ke drasa dua të lë, po problemi është që... E pranon drasa, e bërë më të familjare, më të afërt, më të radit. Nëse kemi... Dhe rizi ka përthithur, kujdes, prie dhe pak... Do të presen dhe pak të tu... Nuk e sprofatëm edhe për shkak të posë. Ndërko, kemi përfunduar me gatimin për ditën e sotme, kemi sjellë dy receta, byrek tradicional me spinaq dhe me oriz, si kundër po e shihni të serviret nga Katerina me pecë të gatshme, e veçanta të gëzbutja e petëve. Që është e vërteta, janë pak si me këshu siklet, kur i nxjerim në direkt nga fura, në prishin edhe këtë formën, por thjesht ne duham që ta tregojmë këtu për pjesën e... Mirë dhe fikën tjetër. Duhet tregoj vetëm pjesën e spinaqit që ngele kështu jeshil, edhe... Dhe orizi që ka zirë brënda me apur. Orizi që është zirë brënda. Do të ishte më mjaftushëm, sepse këtu
procesi është më i shpejt. Më i shpejt, gjithsesi, neve tregojmë mënyrën se si bëhet, tregojmë atë kohën se sa duhet për të qëndruar brenda. Në moment që e nxjerrim prapa, pastaj duhet mbuluar me një pecet guzhine ose spërkatur me pak ujë që të zbutet. Dhe këto janë këshillat që neve japim, konvisat janë... Ose vetëm me ujë, ujë fartë. Se jo të gatshme për ti bërë ashtu si neve themi, për të arritur atë rezultatin e duhur përfundimisht. Këto ishin gatimet që neve përgatitë. Falenderojmë dhe shikuesit, veçanërisht tanvisa tona besnike që në ndjekin dhe gatuajnë së bashku me ne. Ju urojmë një ditë të mbarë me gatime të shëndetshme, të shijshme dhe sigurisht kjo është mënyra e duhur për të sjellë afër tryezës të afërmit tan. Kalofsh bukur sot. Faleminderit nesër që ishim bashkë këtu. Receta për anvisat tona. Po shpresoj që të sillim gjëra të reja, të cilat do të jenë të nevojshme për anvisat tona. Të lumshin duart. Ne vetëm të provojmë recetat, do të kemi pastaj në balkanu.com. Do jemi në YouTube pas pak, videot e gatimit janë gjithmonë aty për të sjellë dhe për të qëndruar, për t'ju rikthyer juve të gjitha recetave, kështu që ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe faktin që na ndiqni. Naturalisht, FAB. Ujë natyral oligomineral, prej burimeve të shënë mërisë.